I treti vit radhës i që Shqipëria dhe Tirana mirëpresin në një grup të raundit parë eliminator të UEFA Futsal Champions League nga Salla Olimpike Feti Borova. Drejt për drejti në RTS Sport jemi në prag të transmetimit të ndeshjes së dytë të grupit G. Tirana me kampionin e Irlandës së Veriut Sparta Belfast është pjesëmarrja 12 e Tiranës në UEFA Futsal Champions League. Në 11 pjesëmarrje numëron 9 fitore, 3 barazinë dhe 21 humbje. Ndërkohë që në këtë grup është pjesëmarrës dhe kampionja Mali të Zi Radnik Bielik, mungo kampionja e Uelësit CF Dric e tërhequr javit të shumë parë nga aktiviteti dhe përridhur tje kampionja e Bosnjë Hercegovinës Radnik Bielik ka mundur sa partën e Belfastit 16-2 dhe sot është pushim dhe e pranishme në Sallën Olimpike Feti Borova për të ndjekur Tiranën duke parë si kundërshtarin direkt për kaluar në raundin tjetër. Kujtojmë që janë 9 grupe kualifikuese në raundin parë eliminator të UEFA Futsal Champions League. Në të parë dhe dyta më e mirë kalojnë në raundin tjetër. Tirana spret të fushërues me portierin Gazita, më pas Jetmir Gashi, Gelmindi, Pishtari dhe Pishtani dhe kapiteni skuadrës Kasa të rezervave Koqiu, Kemal Gashi, Kosova, Doçi, Mërtiri, Jolcita Hiri, Bejsini dhe Buqa trajneri skuadrës Andrea Kola së bashku me Artur Antonit, ndërkohë që irlandezët e Spartës së Belfast përgjigjen me Bekfej, Roki, Ventura, Pimenta Gomez, Wilson,
McManamy, në stolin e rezervave, portieri Tolmi Gibson, Betje, Best, Lovri, Verenka, Valente dhe Bojli, drejtori skuadrës Mateo Kroos, drejtojnë ndeshjen Gjorgjani Zvirat Biladze. Arbitri i dytë nga Republika e Çekisë Jan Kresta, arbitri i tretë që do të kontrollojë dhe bankinat është Azerbajxhan Azikniaz Amir Aslanov, kombajtësi apo kronometristi i ndeshjes është Albano Stolej, vëzhguesi i gjyqtarëve nga Slovakia Stefan Tivolt, ndërkohë që delegati i UEFA-s portugezi Joao Roca. Vitin e kaluar Tirana ka fituar 15-0 pikërisht me Belfastin, e duke qenë se bosnjakët kanë fituar 16-2. Atëherë është e mundshme që Tirana të arrijë një fitore të lehtë dhe të thellë sot, pse jo të thyejë rekordin e sezonit kaluar, për të menduar më pas për ndeshjen së shtunës në orën 20:45 në sallën olimpike Feti Borova përballë Radnik Bielik të Bosnjë-Hercegovinës. Ajo që të vjen keq është se salla olimpike Feti Borova është thuajse bëshatisur me pak të pranishëm në mbështetje të Tiranës dhe skuadrën bosnjake. Megjithatë, e theksuam dhe më parë, hera e tretë që Tirana dhe salla olimpike Feti Borova por dhe Federata Shqiptare e Futbollit marrin përsipër një grup të raundit paraeliminator të UEFA Futsal Champions League dhe topin e parë nga qendra, teksa ka ardhur vëshëllima e Pliaçës edhe Keshës, e kanë luajtur irlandez overjor. Përpiqet Tirana të dalë me njëherë në sulm. Ka rivënjë anësore për irlandez overjor. Është McManamy. Rocky, që kërkon shokut të skuadrës të dalë përpara. Më pas portieri McFrain. Rocky. Zotron Ventura Pimenta Gomez, edhe një herë tjetër që kullon topin në skuadra irlandeze overjore. Ventura Pimenta Gomez, Rocky. Busa vjen kjo goditje mbi Traun e Portës, jep sinjale pozitive Tirana në minutën e parë të takimit. Ishte numër 9 Pishtani. Përpiqet Kaca. Edhe një herë Kaca. Kaca ka shqetësimin e McManamy. Prekja e fundit e numri 67 të skuadrës irlandeze overjore, rivënjë anësore për Tiranën. Por njëri nga gjyqtarët ka theksuar që është goditje këndi. Kaca, tjetër goditje këndi, janë 2 radhazi. Dymëzër goditje këndit. Pishtani, Kaca. Gashi. Pas edhe Kelmendi. Kaca në qendër të sulmit të Tiranës. Kaca dhe vjen goditja e tretë nga këndi, tjetër devijim topi nga skuadra irlandeze overjore. Ka disa minuta që skuadra Bardhë Blu ndodhet në zonën e skuadrës së Spartës Belfastit. Përgjigjur sa më shpejt golit, vjen kjo goditje e numrit 6 Kelmendi mbi Traun e Portës. Frymëmarrje për irlandezë overjorët, të cilët do na nisin nga rivënja fundore me portierin McFrain, e dorëzojnë me shpejtësi topin. Da Silva, topi gjatë i tij. Ka ikur topin nga kontrolli, megjithatë e marrin edhe një herë irlandezë overjorët me Wilson. Jetmir Gashi. Dhe kundërshum të shpejt në zonën numër 9 Pishtani. Kaca. Edhe njërë Pishtani. Gatronë me njëri tjetër, portieri McFrain dhe numri 10
Ventura Pimenta Kovës, goditja 4 nga këndi për Tiranë. 4-0 goditja e këndit, 0-0 golet, teksa kemi mbritur në minutën e 2 të pjesës parë. Ndërkohë që njëri për gjyqtarëve, me sa kuptoj Gjorgjani Bjaxhe. Ka ardhur vëshillim ati. Kjo goditja dhe goli i parë i Tiranës shënon pikërisht numri 6 Kelmendi. Në minutën e 2 Tirana kalon në avantazh. 1-0. Ka shënuar Kelmendi, i cili ka çuar topin në kraun e djathtë të portierit McAfee. McMenemy. McAfee. Pasë dhe Wilson. E do zolve i shpejtësi topin McMenemy. Rivën janësore që do të nisë nga Pishtani. Në pas autori golit Kelmendi Pishtani lirohet nga mbulimi. Kelmendi luan me thembër për kacën. Edhe njërë tjetër Kelmendi. Jetmir Gashi. Si zotojnë topin në bardhe blut, prekja fundit e McMenemy, rivën janësore për Tiranë. Tirana që për sezonin 2022-2023 ishte fituese Kupës Shqipërisë, teksa mundi në 29 janar në finale Diamantin 5-0. Ndërkohë shohim të sulm të Jetmir Gashit, kaca, prekja e portierit McAfee dhe rivën janësore. Kaca. 5-0, ndërkohë që në titullin kampion ka patur një finale të edhshme me flamurtarin, duke fituar në rezultatin total 2-1. 11 titull kampion të Tiranës. Paq pjesëmarrjes edhe në Champions League, të cilën e ka nisur që nga 2003-2004. Por ai që e vendetohet është organizimi për herë të tretë i grupit të raundit paraliminator në sallën olimpike Feti Borova. Tashmë ka dhe zonësime. Në lojë edhe Tahiri. Si dhe Kemal Gashi. Po kështu dhe numri 13 Mezini. Mungojnë zonësimet edhe të në irlandezë vërorë të ka marrë topin Mezini. Goditja në diagonale vetëm rivënje fundore. Provon Tirana të gjej golin e dytë. Me numrin 11 Kamurtaje. Irlandezë veriorët e mbyllën sot turneu. Dhe nesërmja do të mund të shënoj largimin e tyre nga kryeqyteti i Shqipërisë. Kohë që finalja e grupit G, me sa kuptohet dhe me sa shihet, do t'jetë midis Tiranës dhe bosnjakëve të Ratnik Bjelic. Ishte numri 8 Junuzi. Për të theksuar në 4 minuta lojë, asnjë faull shkaktuar nga skuadra. Për të gjithë televizionistë të radio televizionit shqiptar, ne kujtojmë që në rregullorën e futbollit të sallës janë 5 faulle dhe çdo faull pas të 5-it është penallti për skuadrën që e merr. Radio televizionit shqiptar në pikërisht Rrëtësh Sport që nga 2018 ka qenë e pranishme për aktiviteteve të futbollit të sallës, jo vetëm kombëtare, por edhe ndërkombëtare. Në një shumicë aktivitetesh të
transmetuar në rrjetin e radio televizionit shqiptar. Pedali shpejtit Tiranës dhe bën më të vështirë pikërisht numri 3 Gashi, Kemal Gashi me portën e boshatisur nuk gjen golin. E shohim edhe një herë nga përsëritja. E gjithë përpjekja e numrit 11 Flamur Tahiri ka shkuar dëm. E kështu që rridhën një fundore. Edhe një herë tjetër nisë Tirana. Ka faul i parë për irlandez Overjorët. Pranë topit është Mejzini. Pravon Mejzini të gjej katër këndorin, por kërkon bashkëpunimin e të tjerëve, edhe një herë tjetër Tahiri. Mejzini në këtë shpërthim nga Djata ka një prejke nga pas nga numri 8. Nga numri 8 Lovri, por vetëm rivënje fundore nuk e kanë akorduar faul për Tiranën. Lovri, prejkja fundi e Mejzini. 5 minuta lojë, në minutën 2 Tirana ka kaluar në avantazhin me anë të Kelmendit. Udhëheq 1-0 ndaj Sparta Belfast. Roki. Prejkja numri 1 Tahiri. Ndërkohë, në 13-14 shtator, kombëtarja e Shqipërisë që ndërtohet nga Erin Resulli do të luajë 2 ndeshje miqësore me Zvicrën. Në përpjekje për të patur një seri ndeshjesh për të ardhur në ndihmë përgatitjeve që do të jenë më pas për kampionatin evropian. Për kualifikuesit e kampionatit evropian vitin e ardhshëm zhvillohet kampionati botëror i futbollit të sallës pikërisht në shtator-tetor në Uzbekistan. Nisë lojën skuadra irlandeze Overjore me Rokin, më pas me Kerfejn. Faul i parë edhe për Tiranën. Faul i parë shkaktuar nga Mejzini. Në të ndërhyrën ndaj Lovrit, duke sikur ka marrë hak Mejzini për të ndërhyrën nga pas të pakurduar nga gjyqtarët pak çast më parë. Lovri, Roki, numër 6, Ventura, Pimenta, Gomez. Është larguar Lovri. Largohet dhe Victoria Pimenta Gomez, një kombinim i midis Rokit edhe Lovrit dhe vetëm rivënjë anësore për Tiranë, që nis nga Jetmir Gashi. Do t'jenë të kujdesshëm lojtarët e Tiranës të kthejnë me topi. Kaca. Më pas edhe numri 6 Kelmendi, autori golit. Kelmendi, pasime të shpejta të lojtarëve të Tiranës. Në këtë kombinime të shkurta kërkojnë të dalin në zorë dhe ka një ndërhyrje të Lovrit ndaj numri 2 Jetmir Gashi. Goditja 5 nga këndi për Tiranën. Janë kresa që ndalojnë. Këshillohen 2 lojtarë. Roki dhe Kelmendi.
Largon me vështirësi skuadra irlandeze Veriut, kështu që rivënie fundore për Tirana. Kemendi nuk kuptohet me pjesën tjetër të skuadrës, rivënia anësore është për Sparta Belfast. Lovri largon Kaca, rivënia anësore. Qërëm edhe njerë nga përsëritja prekja e fundit e Kacës. Lovri edhe njerë tjetër përpiqet të rrezikojnë në portën e Tiranës. Da Silva shumë i largët dhe shumë i fortë i pasim në thellësi për lojtarët e tjerë të Tiranës. E merë Bekerlejn. 11 Verenka me Gibson. Kaca. Edhe një Kaca. Kaca. Jetmir Gashi. E lë pas për Kacën. E më pas edhe Pishtani. Rivënia anësore për Tiranë. Prekja fundit e numër 11 Verenka. Kaca. Në këto pasime horizontale Tirana. Da Silva. Më pas edhe Jetmir Gashi niset Kaca. Prekja fundit numër 3. Numër 2 Gibson, rivënia anësore për Tiranë. Jemi në minutët e thuajse në minutët e 8 të pjesës parë. Kemendi nga vija anësore. Më pas Jetmir Gashi dhe tjetër goditje këndi për Tiranë. Që shkon në 6-0 goditjet e këndit, 1-1 fallat, 1-0 shifrat e goleve. Jetmir Gashi. Jashtë kjo goditje e numrit 9 Pishtani. Edhe njerë gjuajtën fluturin të Pishtanit në ndihmon herë pas here regjia me përsëritjet e aksioneve. McMenemy. 18 Bojli. Nuk kuptohen me një tjetër me Gibson. Prekja e tij e fundit. Rivënia anësore për Tiranë, që nis nga Pishtani. Vjen Jetmir Gashi. Pishtani. Portieri Da Silva. Edhe një herë tjetër rivënia anësore për Tiranë. Prekur topin Wilson. Kaca. Kaca në këtë dalje të shpejt ka prengim nga pas të numrit 18 Bojli dhe vjen në faulli i dytë i skuadrës irlandeze veriore. 2-1 faullat. E shohim edhe një herë. Kanë të hyrë nga pas Bojli. Shohim se si da luaj Tirana.
Kelmendi. Vjen Jetmir Gashi për të shënuar golin e dytë të Tiranës në minutën e 8, 2-0. Shënon Jetmir Gashi në një goditje dënimi me skem dhe 2-0 për Tiranën. Kelmendi në minutën e 2, Jetmir Gashi në minutën e 8 dhe 2-0 për Tiranën. Luan topin Jonuzi. Faulli treti skuadrës irlandeze veriore. Këtëherë faulli është shkaktuar nga Gibson. Është dhe prej loje për t'i ardhur në ndihmë Jonuzit. Kartoni verdh për Gibson. Kartoni i parë i verdh që jepet në këtë ndeshje. Shënon Gibson. Liaze nuk e lë veprimin e Gibson pa ndëshkuar. Shmangja bukur Mezini. Goli tret i Tiranës, shënon dhe numri 11 Tahiri. 3-0 në minutën e 9. Kelmendi në minutën e 2, Jetmir Gashi në minutën e 8 e Tahiri në minutën e 9 dhe 3-0 për Tiranën. McManamy. Rogi. Topi që ka dalë jashtë vijeve kufizusën, ndërhyrën janë Kresta, rivën janë Sori për Tiranën. Një ndeshje që Tahiri. Ka pas edhe numri 3 Gashi Kejmal. Tahiri dhe Jonuzi. Mezini. Kemal Gashi përsëri Mezini. Tahiri. Jashtë goditja e Mezinit në kombinimin me Tahirin, vetëm rivonjë fundore për irlandezë veriore. Pranë golit 4 Tirana. Megerlein. Lovri. Më pas edhe Mezini, pasaj Tahiri. Da Silva. Jonuzi. Ndërhyrja e Lovrit. Edhe pse prekjen në fundit e bëri Jonuzi. Ishte në kufit e faullit. Me gjë Rogi. E blokon Tahiri. Ndërhyrja e Megerlein dhe rivën janësore për Tiranën. Jemi thuajse në mesin e pjesës së parë. 3-0 për Tiranën dhe 10 minuta deri në përfundim të fraksionit të parë të lojës. Goditja 7 nga këndi për Tiranën. Mezini ndërhyr Lovri. Edhe një herë tjetër Mezini me topin sotrim. Mezini në këtë dy luftim individual me Lovri. Tahiri. Jonuzi. Kjo goditje, aksioni parë serios i irlandezëve veriorëve me McManamy që provon të rrezikojë në kategorinë bardhë dhe blu, por vetëm rivonjë fundore. Ndërkohë ka probleme me topin, kërkohet ndrimi i tij.
Da Silva. Tahiri. Më pas Mejzini. Përsëri Tahiri. Tahiri. Kemal Gashi. Junuzi. Ka po në pasim Kemal Gashi. E merë numri 10 i Sparta Belfast. Ventura Pimenta Gomez. Junuzi. Rivalje ka goditje këndit për irlandezëverët. Goditja e parë këndit për ta në 11 minuta lojë. Gjujtja e parë ka ardhur pikërisht nga McMenemy. Gjujtja e parë serioze. Lovri. Rivalje ansori për Tiranë. Edhe një herë tjetër freskon skuadrën Andrea Kolla dhe Artur Angoni. Zëvendësimet janë të shpeshta dhe nuk kanë limit. Tirana vitin e kaluar zuri vendin e dytë në grup. Teksa pat mundu 5-2 Apoelin e Kipros dhe 15-0 Belfastin e Irlandës Veriut. Dhe u dorëzuan në ndeshjen e fundit ndaj Differdonç 4-3 teksa kryeson të 3-0. Ndërkohë që 2 vite më parë ishte në vendin e tretë. Po qofin dhe goli i parë për irlandezët veriorët ka shënuar pikërisht McMenemy 3-1. E gjen të përgatitur Da Silva. Kërkoj faul dhe vje faullu i dytë për i Tiranës. Është zgjuar skuadra irlandeze veriore. Kërkon që të mos dorëzohet kështu. Faullu i shkaktuar nga Mejzini. Një goditje dënimi në pozicion ballor me portën bardhë dhe blu. Rocky McMenemy dhe Ventura Pimenta Gomez pranë topit. Ka ardhur vëshëllima, McMenemy largohet edhe Ventura Pimenta Gomez dhe gjithçka është për Rocky Lovri. Edhe një tjetër në vëshërsi bardhë dhe blut. E largon Kaca në dy luftimin me Victoria Pimenta Gomez, ndërhyn dhe McMenemy dhe rivënie fundore për bardhë dhe blut. E kalojnë dhe këtë situatë, kërkuan golin e dytë ndeshjes irlandeze veriore, çfarë do të hapte gjithçka. Da Silva. Mbyll Rocky. Nuk kuptohet mërtiri me Kelmendi. Ndërkohë Lovri Megerlej nuk e mball dot topin brenda fijeve kufizuese të fushës. Kishte ikur për portës së tij Kaca. Mërtiri, më pas Doçi. Lirohet mirë Kaca. Doçi. Kaca. E të pron disi me mbajtjen e topit me gjithë gjithçka u bllokuan nga Megerlej. Rocky në këtë dalje të shpejtë të Rocky e rivënie fundore. Ka disa momente që skuadra irlandeze veriore është duke luajtur mirë, sidomos pas shënimit të golit nga McMenemy në minutën 11. Po bën presingun nëpërmjet Rockit. Lovri. Rivënie ansore. Ndërkohë që të dy trajnerët e skuadrave kanë në dispozicion edhe nga një pushim.
Diace që ka diçka për të sqaruar me lojtarin irlandez overall. Lovri ishte Roki prekja Doçit, tjetër i vënë janësore për Sparta Belfast që mbetet në zonën e Tiranës. Janësore për Tiranës. Ndërkohë, para 2 vitësh, Tirana pa të filluar mirë grupit. Fitoi 4-2 me Tiferdonç. Dhe pasaj u dorëzuar përballë norvegjezëve të Utlejas 4-2 dhe përballë hungarezëve të Hadarash 3-2, duke zënë vendin e 3 në grup. Ndoshta në mungesë të kampionëve të Walesit. Duke fituar këtë ndeshje shansi për të luajtur gjithçka me bosnjakët mund të jetë në favorin e bardhë bluve. E treta e vërteta për të kërkuar shansin e kalimit të raundit pikërisht në Feti Borova. Best McElhaine në ndihmë të sulmit, luan si lojtari Pierce, McElhaine dhe McManamy e përsëri rivënje fundore. E shohim edhe një nga përsëritja e pushimi Tiranës, ka kërkuar time-out trajnii Tiranës Andrea Kole dhe Artur Ngoni. Jemi në minutën e 13, 7 minuta 54 sekonda deri në përfundim të pjesës së parë. Kujtojmë edhe një autor të goleve, Kelmeni në minutën e 2, Jetmir Gashi në minutën e 8, Tahiri në minutën e 9 dhe McManamy në minutën e 11. Radio Televizioni Shqiptare për vjetër të Shë Sport ka qenë pranë jo vetëm Tiranës në aktivitetet kombëtare dhe ndërkombëtare, por dhe kombëtare së futbollit sallës. Sidomos në kualifikueset e kampionatit evropian në 2022. Teksa luajti me vajtë e ardhje ndaj Kroacisë, Danimarkës dhe Ukrainës. Dhe rinis gjithçka pas pushimit të kryer nga Tirana. Gabon Kemal Gashi përpaksa nuk ka përfituar numri 11 i irlandez overall Verenka Da Silva. Ka dalë jashtë vijave kufizuese dhe numri 11 i Tiranës Tahiri, autori i golit të tretë për bardhë e blut. McElhaine. Bra. Ajo që duhet gjejë në këto momente Tirana McManamy bën më të vështirë përballë Da Silvës vetëm rivënje fundore. Pra, Tirana duhet të jetë e kujdesshme. Në momentin që Sparta Belfasti zbret me 5 lojtarë duke përfshirë edhe portierin, atëherë mund të shfrytëzojë dhe gjuajtjet nga porta në portë për të goditur katërkëndorin irlandez overall. Ka faull për Tirana. Falli 4 shkaktuar nga skuadra e Belfastit në pjesën e parë. Nuk e mban topin në lojë Tahiri. McManamy, lojtari më aktiv dhe më nga smullës në sulm për Spartën e Belfastit. Gibson. McManamy. Dhe nuk shënon përsëri numri 11 i Sparta Belfast Verenka. Ka një konfuzion brenda skuadrës bardhë blu, një paqartësi dhe dalje nga detyrat dhe krijim të zonave boshe të pashfrytzuara deri më tani nga Sparta Belfast. Gibson. Ishte bes që goditi. Da Silva. Tahiri. Sërish marrin topin irlandez overall dhe Roki McElhaine, rivali njësore.
një skuadër tjetër me aq raste sa ka krijuar Sparta e Belfastit. Jo vetëm do të kishte barazuar, por do të kishte kaluar edhe në avantazh. Sepse futbolli i sallës është i tillë që faul shkakton best, faul i 5 për Sparta Belfastin. Do duhet të jetë kujdesshme. Pra një faul tjetër. Është penalti për Tiranë. Tahiri. Mejzin. Kemal Gashi. Tahiri. Kemal Gashi. Përsëri Mejzini. Kemal Gashi. Mejzini. Tahiri. Junuzi. Tahiri dhe jashtë. Rrjet e jashtëm krijon në idenë e golit Tahiri. E merr përsëri Kemal Gashi, është pas Junuzi. Kemal Gashi rregullohet në sulm Tirana. Mejzini. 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 E heq topin nga kontrolli. Best, rivën janësor për Tiranë. Prekja e fundit e numrit 10 Ventura Pimenta Gomez. Tahiri. Mejzini. Mejzini shmangët bukur, Mejzini nuk dohet me pjesën tjetër të skuadrës. Wilson. Topi në duart e Da Silvas. Mejzini. Kemal Gashi. Tahiri që nuk kuptohet me Junuzi. Ka një ndërthurje të lojtarëve kosovar dhe atyre që vinë nga Maqedonia shqiptare të Maqedonisë së Veriut. Për bardhë blut e Andrea Kolius dhe Artur Angonit. Janë përforcime të cilat zakonisht Tirana i përdor në pjesëmarrjet në raundin paraliminator. Duke qenë se në shikoj gjatë pushimesh nga kampionati kombëtar në aktivitetet e gushtit. Jashtë përsëri, provon Kelmendi nga 16 takime. Jemi në shifrat 3-1 për Tirana. Kelmendi në minutën 2, Jetmir Gashi në minutën 8, Tahiri në minutën 9 dhe Mekmenemi në minutën 11, Roki. Roki ja merr topin Jetmir Gashi, dalja shpejt e Tiranës Jetmir Gashi. Jetmir Gashi duhet kishte bërë më të thjeshtën me Kerlin. Roki. Më pas dhe Wilson. E rivonje fundore. Pretendon për faul Sparta e Belfastit. Megjithatë ka goditë këndi, është e dyta për Sparta e Belfastit. 7-2 goditë këndi. Me 2 goditë e këndit për Tiranë, 5-2 fallët për Sparta Belfastin, 3-1 shifrat e goleve për Tiranë dhe kartoni vetëm i verdh është marrë nga skuadra irlandeze veriore, pikërisht Gibson. Da Silva. Kelmendi. Jetmir Gashi dhe pasaj Kelmendi.
Rekuperon topin Kaca. Kelmendi. Nga po në pasim Wilson. Roki. Ventura Pimenta Gomez, rival jansore për Tiranë. Edhe tjetër, Rjetmir Gashi, jam me mbyll zonën e Ventura Pimenta Gomez, rival jansore për Spartën e Belfasti, që do të luhet nga Wilson. Roki, Wilson. Roki. Me gjoks numri 10 Ventura Pimenta Gomez, Kaca që i drejtohet portës, Kaca në këtë lëvizje mashtruese. Mirë për ndërhyrë Roki dhe rival jansore për bardhë blut. Dhe 3 minuta lojë. Kaca, jashtë. Por ka prejke të topit nga irlandezë veriore. Jemi në goditjen nëmër 8 të këndit për bardhë blut, që luan Pishtani. Mbi të kra. Tjetër goditje këndit. Tjetër devim të topi nga irlandezë veriore të goditja 9 nga këndit. Kërkon topin Djadze. Ekelin, Roki me këtë top të gjatë, kërësish pa adres. Rivenjë fundore për Tirana. Kaca. Kelmendi. Rjetmir Gashi. Kaca. Kërkon të gjej pozicionin ballor, ka qenë në dy luftime nëmër 6. Bitje. Rival jansore për Tiranë. Kaca mbi 3. Ndërkohë vjen edhe pushimi i trajnerit Mateo Kroos. Shfrytëzon pushimin e tij në 2 minuta 42 sekonda nga përfundimi i pjesës së parë. 3-1 për Tiranë. Rikthehen në fushën e lojës së dy skuadra, ka përfunduar dhe pushimin e tij trajneri irlandez verior. Loja. Kaca. Edhe njerë Kaca. Jashtë. Dhe në fundore. Janë duke neglizhuar disi nësun letarët bardhë blu. Dhe kjo nuk është e mirë. Sigurisht që me praninë e skuadrës bosnjake në shkallët e pallatit të sportit apo sallës olimpike Feti Borova, Tirana do të mundohet po si tërgoj të gjitha armët e saj. Da Silva. Roki dhe pasaj edhe numri 18. Boyle nuk e shfrytëzon këtë moment. Kelmendi. E nuk kuptohet me Pishtani, rival jansore për Spartën e Pragës.
Lovri. E blokohet me njërë numri 2. Gibson. Rivon jansor për Spartën e Pragës. Spartën e Belfastit. Foul. Por nuk është këti mendimi Jan Kresa. Nisë edhe njërë tjetër skuadra për të blu. Kemal Gashi. Rokin në ndërhyrjen në fundit, tjetër rivënie anësore për Tiranë. Ndërhyrja vendimtare e Lovrit, rivënie tjetër anësore për Tiranë. Kanë mbetur 1 minutë e 20 sekonda deri në përfundim të pjesës parë, gjithnjë 3-1, një rezultat që është fiksuar që në minutën e 11 takimit. Kelmeni në minutën e 2, Jetmir Gashi në minutën e 8, Tahiri në minutën e 9 dhe Mekmenemi në minutën e 11. Luan topin Tahiri. Kemal Gashi, Mejzini. Kërkon pasimin për Tahiri, me gjithë atë rekuperon Kemal Gashi. Kemi hyrë në minutën e fundit pjesës parë. Rivënie jansor është për bardhë dhe blut. Dëshmtuar në përplasje me Tahirin, portieri i Sparta Belfast Mekerlein. Da Silva. Mezini. Ishe Jonuzi në dy luftim me Lovrin. Rivënie jansor për bardhë blut. Nuk citon. Numri 12 Da Silva. Da Silva. Sërisht neglizhim në pasim dhe topi që ikën nga kontrolli i Jonuzit, rivënie jansore për Spartën e Belfastit. Lovri. Da Silva. Tahiri. Prekja fundit numri 11 vjen për dhe shëllima fundit e Diacës edhe Kresës. Përfundoi pjesa e parë 3-1 për Tiranë. Kelmeni në minutën e 2, Jetmir Gashi në minutën e 8, Tahiri në minutën e 9 dhe Mekmenemi në minutën e 11. Një pjesë e parë luajtur me ulje ngritje nga Tirana, që mund të duhet kishte bërë më tepër për ta thelluar dhe më shumë rezultatin, ndërkohë që irlandezët veriorët pas golit të Mekmenemi janë zgjuar dhe ka humbur një seri rastësh për të rihapur lojën. 14-15 minuta pushim dhe do të jemi përsëri me pjesën e dytë të takimit Tirana Sparta Belfast, ndaj mos u shkëputni nga valët nga rrjeti i radio televizionit shqiptar.
Përshëndetje të nderuar televizionistë të radhës televizionit shqiptar, rikthehemi në sallën olimpike Feti Borova, jemi në prag të startit të pjesës së dytë të takimit Tirana-Sparta Belfast e vlefshëm për raundin paraliminator të UEFA Futsal Champions League grupi G. Pjesa e parë, siç e patë edhe nga transmetimi ynë i drejt për drejt, ka përfunduar 3-1 për Tiranën. Kelmendi në minutën e 2, Jetmir Gashi në minutën e 8, Ahir në minutën e 9 dhe Mekmenemi në minutën e 11. Dhe tashme ka rinisur 20 minutë që i dytë me topin Zotrim Pishtani. Kërkon dalje e shpejt. Rivan Jansore. Në përfundim të takimit do t'jemi edhe me prononcimet e protagonistëve të suksesit të Tiranës. Duke shpresuar që ky do t'jetë viti i Tiranës për kaluar në raundin e dytë të UEFA Futsal Champions League. Topin në zotrim të portierit Mekleri. Më pas Rocky. Gibson. Përsëri Rocky. Da Silva. Në këtë top të gjatë. Tahiri. Kaca. Pishtani. Pishtani. Përsëri Kaca. Kaca. Kërkon pozicionin e goditjes. Edhe një herë Kaca blokot në momentin e fundit. Nuk kuptohen me njëri tjetër, ka vështirësinë në daljen nga mbrojtja në sund skuadra irlandeze veriore. Da Silva. Përpiqet të ndjek shembullin e kolegut të tij Mekleri për t'i dhënë impulse sulmit të bardhë bluve. Da Silva. Da Silva në kombinim me Kacës. Pishtani. Rivan Jansore për irlandezë veror. Duket se është civilizuar tashme dhe futbolli i sallës, pra nuk ndjek atë formulën apo teorinë e vetë për një lojtar të pesë që do të luajë edhe portierin edhe lojtarin e zakonshëm, por në manovrat sulmuese kthehet portieri titullar si lojtar i pesë. Pishtani. E vjen goli i dytë për irlandezët veriorët. Ka shënuar Lovri në minutën e 2 të pjesës së dytë. 3-2. Jemi në minutën e 22 dhe 2-0 dhe 3-2. Kujtojmë edhe një autor të goleve. Kelmendi në minutën e 2, Jetmir Gashi në minutën e 8, Ahir në minutën e 9, Mekmenemi në minutën e 11 dhe Lovri në minutën e 22, 3-2 për Tiranën. Ka marrë më tepër iniciativë skuadra irlandeze veriore. Kaca. Kaca. Më pas Pishtani, edhe njërë Kaca. Kaca! Nuk gjen diagonalen. Vetëm rivënje fundore për Spartën e Belfastit. Ventura Pimenta Gomes. Pishtani. Më pas edhe numër 6 Kelmendi. Pishtani. Përsëri Kelmendi. Edhe një herë Pishtani. Kelmendi. Faul dhe shkarkuar nga Tahiri, vjen faulli i parë i Tiranës në pjesën e dytë. Sigurisht që Sparta e Belfastit nuk ka se çfarë të mbas. Është më liruar se Tirana.
Pretendon për një prekje të topit me dorë, Tahiri, midis dy lojtarëve irlandezë veror, lejojnë avantazhin Liace dhe Kresta. Roki, McMenemy, ndërkohë ka mbetur i dëmtuar një lojtar i Spartës Belfastit. Pra Sparta e Belfastit nuk ka çfarë të humbas. Tashmë e di që tu është fundin e vetë. Dhe luan më lirshëm se sa Tirana. Tirana ka ndeshjen e parë, në një farë mënyrë duhet kohë, edhe disi përshtatje me parketin ku luhet. Duhet kujtojmë që një pjesë e mirë këtyre lojtarëve janë servitur në Kosovë dhe vetëm në javën e fundit janë bashkuar me pjesën tjetër. Megjithatë, 3-2 për Tiranë. Mjafton ky rezultat për t'i dhënë 3 pikën e parë skuadrës bardhë blu dhe për të shpresuar pasaj në ndeshjen e fundit ndaj Radnik Bielik, kundërshtar shumë i vështirë. Paktën me çfarë ka demonstruar në përballjen me irlandezën verior gjatë ditës së djeshme kur ka fituar 16-2. Ndërkohë, largohet mendimin e stafit mjekësor, lojtari dëmtuar dhe me Stuart Tërkitër ka probleme në gjuhë. Jemi në minutën 24 takimit. Është fjalë për numrin 10. Ventura Pimenta Gomes. E ka rinjësur loja. Mezini e kërkoi pasimin kur në pozicionin ballor që ishte ai mund të kishte goditur vet. Roki, kombinimi nuk kuptohet, pra vjen pasimi për Brest për numrin 11 Verenka. Veçse në shtyllën e dytë të portës, edhe pse është zgjatur, nuk e ka goditur dot. E shohim edhe nga përsëritja rivënie fundore për Tiranën. Da Silva. Pa pas Jonuzi, Kemal Gashi, Jetmir Gashi, Kemal Gashi, Jetmir Gashi ka zonën e veprimit, Jonuzi vetëm sa është vonuar në një kohë vonese, në një kohë më vonë, Mezini, unë bet edhe Mezini shansin e ti, Jonuzi. Pra në një kohë të vonë, Jonuzi jep mundësin për tjetë me klerit të ndërhy. Pra në golit të 4 Tirana, Jetmir Gashi, Kemal Gashi, Mezini, Kemal Gashi, Jetmir Gashi, edhe një tjetër Kemal Gashi, midis dy gashëve, Mezini, në Verenka, rivën janësore për Tiranë, që gjendet pranë zonës irlandeze veriore. Jonuzi të largon me këmbë Mekleri. Da Silva. Jonuzi. Mezini. Më pas edhe Kemal Gashi. Jetmir Gashi, Kemal Gashi. Vjen edhe Mezini. Lidhet mirë në mbrojtje skuadra irlandeze veriore dhe nuk le hapësira për Tiranën. Pasaj edhe pasimet janë shumë të forta për një tjetër dhe detyron nga bojë lojtarët bardhë blu. Kërkon në fshirjen e parketit Liace.
Ruki. Pas Wilson. Verenka. Topi kontrolon nga Da Silva. Vjen edhe Mezini. Lirohet mirë nga mbulimi McManamy. Jonuzi, por nuk kuptohet me jetë mirë Gashin dhe preferoi pasimin kur mund godiste vetë në port. Dërgoi Mezini pasaj dhe vetëm rivon një fundore ka kishte edhe një goditje këndi për Tirana që është e 10-ta. Pra në golit 4 të Tirana. Da Silva. Jonuzi. Në këtë shpërthim nga djatha Jonuzi, largon Mekleri, tjetër goditje këndi për Tirana. E 11-ta. 11 me 2 goditje këndit. Jonuzi. Mezini. Edhe njërë tjetër Jonuzi. Jetë mirë Gashi, rivën një nësori për Tirana. Kemal Gashi. Mezini. Deri në duart e Mekleri. Ruki. Pas numri 18 Bojli. Da Silva. Kupto pasimin e mbrojtës që ka të këndurit për dhe blu. Ruki. McManamy. Kërko fall, vje falli. Kapi me duar nga Kemal Gashi për Bojli. Falli 2 që shkakton Tirana në pjesën e 2. Ruki pranë topit. Ruki. Për pak sa nuk barazon në skuadra e Spartës së Belfastit. Jonuzi. Shumë shpejti Tiranës me Mezini. Më në fund goli Tiranës 4-2 në minutën 27. Ka shënuar Mezini. Katër me 2 për Tiranën. Kelmindi në minutën 2, Jetmir Gashi në minutën 8, Tahiri në minutën 9, McManamy në minutën 11, Lovri në minutën 22 dhe Mezini në minutën 27. 4-2 për Tirana. Bojli. Ishte Gibson. Tjetër tentative Tiranës për gjithë golin e 5 dhe tjetër goditje e këndit. Pishtani dhe 5-2. Pishtani dhe 5-2 në minutën 28. Pesme 2, edhe njërë tjetër nga qendra skuadra irlandeze veriore. Bojli. Kaca. Nërko. Jashtë. Në një fundore Da Silva. Kaca.
E kërkoj kombinimin me njërin për lojtarëve bardhë dhe blu, ndërkohë ka probleme për Kelmendin. Godet dhe pasaj Kaca 2 herë, por vetëm për rivënje fundore. Fillimisht Tahiri dhe pasaj Kaca dhe vjen në pushimi i parë kërkuar nga skuadra irlandeze veriore, jemi në shifrat 5-2. Rikthehemi në fushën e lojës pas pushimit të trajnerit Matteo Cross. 5-2 për Tiranën. Nis lojën Tirana. Me një faullat, 11-2, godit e këndit. 5-2 shifret e goleve gjithçka në siglet e Tiranës në sallën olimpike Feti Borova. Ka rivën janësore për bardhë blut. Kelmendi. Kaca. Kaca në rryrja e Wilson. Rivën janësore. Sërish diçka me arbitin e tretë, Azerbajxhanasin Amir Aslanov. Bliadze. Da Silva. Nuk vepron dot Tahiri. Tahiri. Kaca Tahiri. Kelmendi. Kelmendi. Tahiri. Tahiri. Jashtë. Pranë golit të 6 Tirana. Edhe pranë 2 golshit personal. Numri 11 i bardhë bluve. Ndërkohë, gjyqtari Gjeorgjan Bliadze që këshillon Tahiri. Kontrollohet nga Da Silva. Kelmendi. Kaca. Përsëri Kelmendi. Përsëri Kaca. Edhe një tjetër duan të sotro topi nga skuadra irlandeze veriore me numër 6. Beati. Bit. Pishtanit. Rivën janësore për irlandezë veriore. Nuk kuptohen me njërë tjetër skuadrat dhe lojtarët e Spartës së Belfast. Në kohë ka hyrë në fushën e lojës kapiteni Roki. Tahiri. Ka faul, ka rivënje fundore.
ose në mesin e pjesës së dytë. Kaca. Ndërkohë këshillohet edhe Kelmendi Gabliadze. Pra, zgjedh Bliadze, Jan Kresta, Kniaz, Amir Aslanov. Mezini. Kelmendi, përsëri Mezini. Mezini, lëvërësore për Bardë Bluc. Da Silva. Kanë bërë topin e loj Mezini. Kërkon Kaca. Mirë po mbyllet nga Roki. Ndërja Kacës. Lovri, autori golit të dytë për skuadrën e Belfastit. Mezini, që pretendon për faull, Mezini, në ndërhyrjen e Rokit. Roki. Lovri. Në gjoks Junuzi. Më pas Jetmir Gashi, por e ka lëshuar më përpara se shtuhet për Junuzi rivalianësore pas ndërhyrjes së Meklerit. Mezini. Përsëri Mezini. Ka faul nga Mekmenemi. Faul i dytë i shkaktuar nga skuadra e Spartës së Belfastit. 2-2. Dhe 9 minuta deri në përfundim të pjesës së dytë të këtij takimit. Gjithë një 5-2 për Tiranë. Jetmir Gashi, kjo goditje jashtë ishte numri 13 i Tiranës Mezini. Rivojnë fundore për Spartën e Belfastit që niset nga Roki. Kemal Gashi. Prekja fundit e Verenkas. Kemal Gashi. Mezini. Da Silva. Junuzi. Dalja shmejtë skuadrës irlandeze Verva. Që prish gjithçka. Da Silva. Roki e goditje këndi për Tiranë. Jan Kresa kërkon topin. Një ndeshje e qertë, jo shumë agresive. Junuzi, rivënie fundore. Edhe një tjetër, preka fundit ka qenë e lojtarëve të Spartës së Belfastit. Mezini. Në detë Kemal Gashi drejtë duart e Meklerit. Mezini. Mekmenemi. Roki. Pas Jetmir Gashi vonohet në pasim. Jetmir Gashi kërkon ta zgjidhë vetë midis dy lojtarëve të Spartës Belfastit, Kemal Gashi. Mezini. Jetmir Gashi ka përballë Lovrin. Jetmir Gashi në këtë vërshim zgjatë Mekleri, por shkakton faul Jetmir Gashi.
Ka përshimi faulli treti Tiranës. McMenemy. Ndërhyrja e Junusit goditjet këndi. Për irlandezë ujërore. Goli tret për skuadrën e Spartës Belfastit. Ka goditur numri 2 Gibson në krahun e djathtë të portierit Da Silva dhe 5-3 në minutën e 32. Pra, në momentet saktuar, Sparta Belfastit bëhet e rrezikshme, nuk kuptohet Mejzini me numër 2 Jetmir Gashi. Janë 7 minuta 55 sekonda deri në përfundim takimit. Shumë të rrezikshme me këtë rezultat që është i hapur. Futbolli i Sallës ka treguar përmbysje të jashtëzakonshme. Roki. McLear. Junusi. Më pas ke Malgashi ka faul. Faulli tret në këtë moment i Tiranës. I Spartës Belfastit. 2-3 faullë. Mejzini. Junusi. Përsëri Mejzini. Mejzini. Ke Malgashi, Jetmir Gashi, Junusi, 6-2 në minutën e 33. 6-3, po fali. Pra 6-3 për Tiranë. Kujtojmë edhe njëra autor të golave, Kelmeni në minutën e 2, Jetmir Gashi në minutën e 8, Tahir në minutën e 9, McMenemy në minutën e 11, Lovri në minutën e 22, Mejzini në minutën e 27, Pishtani në minutën e 28, Gibson në minutën e 32 dhe Januzi në minutën e 33. Kelmendi edhe njërë tjetër, provon atë diagonale, ka goditjet këndi për partë mbyllur. Kelmendi. Dalje shpejt e skuadrës Spartës Belfastit. Pishtani. E mbyllë Roki. E ndërhyrë në fund Kaca. Ishte në dy luftime best. Gibson. Roki. Roki. E merë Kelmendi, por nuk ikën topi nga kontrolli dhe rivënia anësore për Spartën e Belfastit. Gibson, autori golit të tretë Spartës Belfastit. Wilson. Roki. Përshiu Wilson. Roki dhe njerë McLeary. Roki. Nuk e mban do të numri 2 Gibson. Rivënia anësore për Tiranë. Kelmendi. Përsëri Kelmendi. Topi për Tahiri. E gabon në pasimin e tij.
ndërhyn më pas Kelmendi për të rekuperuar gjithçka. Kelmendi në luftimit të ardhshëm një herë tjetër dhe rivën jansor për irlandezë overorët, ka mbetur edhe 6 minuta deri në përfundim. Gibson. Rocky. Wilson. Rocky për Gibson, kërkon faul dhe faul ka në atë pengim të Pishtanit. Faul i tretë për Tiranën. Dhe ka përsërite. Pesë minuta 53 sekonda deri në përfundim të takimit. Ndërkohë që ka patur dhe një ndërprerje për të rregulluar reklamat anash fushës. Dhe ka ardhur Rocky. Largon me kokë Pishtani. Godi e këndi për Sparta Belfastit, Verinka. Rocky e pengon topin Lovri dhe rivën jansori për irlandezë overorët. Verinka dhe goditja e Rockit, vetëm rivënje fundore për Tiranë. Da Silva. Kaca. Edhe njërë Kaca. Kelmendi. Kaca. Da Silva që blokon tentative për golin e 4 të Spartës së Belfastit. Dalja shpejtë e Tiranës do duhet nxitoj Pishtani, por nuk konsiderohet faull kjo ndërhyrje e kapitenit të Rocky. Kaca. Kaca. Pishtani. Ishte dhe numri 14 i Tiranës Muça. Kelmendi nuk kuptohet dhe pjesë tjetër të ekipit, kështu që rivën jansore për irlandezë overorët. McMenemy. Edhe njërë tjetër McMenemy. McLeary. E ka marrë Kelmendi. Pishtani. Pishtani kërkon të çaj vetëm, por kontrollon McLeary. Topi gjatim mbi portierit irlandez overorë, ka ndërhyrë Da Silva, rivën jansor për Spartën e Belfastit. Lovri. McMenemy. Verinka. Verinka blokon nga Elvis Muça. Verinka. Rivënje fundore. Kemal Gashi.
Kemal Gashi. Më pas Kaca. Kaca dhe një tjetër. Da Silva. Kaca. Hyrja e numrit 67 McMenemy. Ndërkohë në lojë për Tiranën edhe numri 4 Kosova. Mezini ndërhyrja nga pase, Lovri topi të Bekleri. McMenemy. Verenka. Përsëri Verenka. Ndërkohë, irlandezë verorët janë duke luajtur me lojtarin e 5, pra Roki që do të bëjë edhe portierin edhe futbollistin, kapiteni i skuadrës. Ndërkohë ka goditje këndi për Spartan e Belfastit. Lovri. Gibson. Përsëri Gibson. Lovri. Gibson. Gibson. E ndërhyn me njëherë Kemal Gashi, por nuk e nxjerr dot përpara skuadrën Kosova, gjithsesi Da Silva. Mezini. Kemal Gashi. Mezini. Mezini do të luftime me Verenkën. Mezini. Ka ndërhyrë dhe Lovri, përgatitur është e fundit rivën jansor për Tiranën. Jonuzi. E mbyll me Kemal Gashi. Dhe përpjekja e Kosovës vetëm jashtë. Lovri. Gibson. Përsëri Lovri. McMenemy. McMenemy. Lovri. Lovri. Nuk lodhen dhe më pas gabojnë po vetë lojtarët irlandezë veror. Vjen edhe time-outi për Tiranë. 1 minutë e 55 sekonda deri në përfundim takimit. 6-3 për Tiranë. Ka njësur loja, Jonuzi. Nuk kuptohet me Mezini. Ka rihyrë në fushë lojës edhe një Roki. Roki. E merë pikërisht Kemal Gashi, kërkon portën, kundërshtare. Nga porta në port, por vetëm rivën një fundore.
Gibson. Më pas edhe numër 7, Best. Best. Përsëri Gibson. Best. Çakollon topin dhe se edhe goli 7 për Tiranën. Ka shënuar Kelmendi në një pozicion kur e ka gjetur portën e poshtatishur të Spartës Belfastit. 7-3 për Tiranën. Kelmendi, 2 gol shiti në minutat e 39. Pra, Kelmendi në minutën e 2, Jetmir Gashi në minutën e 8, Ajir në minutën e 9, Mekmenemi në minutën e 11, Lovri në minutën e 22, Mezini në minutën e 27, Pishtani në minutën e 28, Gibson në minutën e 32, Jonuzi në minutën e 33 dhe Kelmendi në minutën e 39. Kemi hyrë në minutën e fundit takimit. 7-3 për Tiranën. Ka dalë topi jashtë kontrollit Mekmenemi. Pra, ndryshe nga ajo çfarë prismi, Tirana ka marrë 3 gole sot nga skuadra e Spartës Belfastit, çfarë nuk është një shenjë e mirë për atë çfarë do të ndodh ditën e shtunë përballë Radnik Bielik, e cila i ka shënuar 16 gola dhe ka marrë vetëm 2 Spartës Belfastit, ndërkohë që Tirana ka bërë 7 e ka marrë 3. Gjithsesi, ajo që pritet gjithçka për gjithçka luhet shtunën. Me shpresën që Tirana do të bëjë hapin e madh për të rikthyer në raundin e dytë të UEFA Futsal Champions League pas gati 19 vitesh. Rivën janësor vetëm 17 sekonda deri në përfundim. Çakollon topin. Mezini. Nisë edhe Doçi. Tashpër nuk ka kohë më për asgjë, pritet vetë vërshëllima dhe bie gongu e Tirana fiton 7-3 me Spartën e Belfastit. Kelmendi në minutën e 2 dhe 39, Jetmir Gashi në minutën e 8, Ajir në minutën e 9, Mekmenemi në minutën e 11, Lovri në minutën e 22, Mezini në minutën e 27, Pishtani në minutën e 28, Gibson në minutën e 32, Jonuzi në minutën e 33 dhe kënë pra 7-3 për Tiranën dhe për pak sekonda unë do t'jem në parket për protagonistët e këtij suksesi të parë të Tiranës në UEFA Futsal Champions League.